Hola. Me diga, ¿un ya mai persona de capo chico se limite? Hola. Ya mai chico se limite, capis de tu papá. Ah, se limite, papá, que tú. E dhe prune të komendat, ta pit. Për prune tokës? Po, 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 ju keni... 6 metra. 6 metra. Zirë, ja, që të komendat shkej? Ja, kja është e kosë turkis, e ki mos me. Kja është e turkut, ka. Ashtë me noteri. Me noteri, komplet. Bogur, shumë, bogur. Ashtë turku. Ja, kam të tapin, tu e kam të kosë zogut. Po, edhe kjo firë mos me. Duhet dhe kjo? Edhe kjo me noter. Shumë mirë. Kjo dhe harta. Që kam të tokën ti me harta, që kështë. Kjeftu është e jo. Komplet gjithë e ime. Shqip, shqip, shqip. Shumë mirë. Komplet gjithë e reforma sagarare. Po, jale. Edhe kjo duhet. Ashtu. Po, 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 po. Ta marë, ta marë, ta marë. Më falë një zërë një kanës. Po. Se kam dhe i që ja ka dhonë Lenin i babës të firmos me. Una paki. Kjo është Leninit, ja ka dhonë babës parëse të desi. Leninit? Leninit. U kam, me film dhe malë, se Kë në i film të bushit i ta jatë në vend? Bushit? Jo. Dhe më thonë toga, si mas këtyre dokumente, më është e jodhjo. E imi. Ske për të mërë jodhjo. Ske për të mërë jodhjo. Tote ke për të mërë. Si më smërë jodhjo, tokën ti me smërë dojë? Ora, jo tom shqip një tje, si tom shqip një. Shqip, po për të rëmë në mërë në më qender. E, pra, pëse është e jodhjo, ske për të mërë mërë. U, si smërë A për to që kështë hufë që sy i hjo se lagjës? E që të vejnë? Maska ja 600 metra, 6000 metra bosh aty. Hajde, ta japë në vend. Tokë në hujtë marë? Tokë në hujtë marë, se tate nuk e mërë. Tokë në hujtë është e jodhjo. Po. Tokë në jodhjo është e hujtë. U. Po këti i prajë thonë shtetë. Ki kështë e rrypë tokësën e pa vorë nga për të metë.